falsifikimi dhe kopimi markave tregtare përben vepër penale. Shkelja kryesore konsiston në përdorimin e emrit pa pëlqimin e pronarit të markës dhe sipas kodit penal, neni 149.a, shkelësi denohet me gjobë ose burgim deri në një vit. Në ora investigim ka mbërritur informacioni se subjekti BLUNIL me administrator shtetasin Mehmet Nuri Gurses bën imitimin e firmës së njohur Adidas. Imitimin e Adidasit e kanë të ndaluar dhe për këtë arsye nuk punojnë dot te fabrika që është regjistruar. Mëtej, na sqarohet se në këtë ambient ku bëhet imitimi i firmës së njohur, punohet në kushte shumë të vështira. Aty vështirësi është furra ku punohet dhe ka mundësi djegjeje. Nuk ka asgjë për ndim të shpejtë. Makineria e shtypjes po të zuri dorën është me rrezik. Edhe kutitë e kartonit janë rrezik zjarri, plus që punëtorët konsumojnë cigare. Pas këtij informacioni jemi drejtuar më njëherë tek inspektoriati i punës, ku pas referimit të rastit na u vënë në dispozicion një grup pune për të verifikuar situatën në terren. Punonjësit e firmës BLUNIL fillimisht nuk kanë pranuar të hapin derën, duke lënë jashtë inspektorët. Po djali. Lutem të po vini me. Po ma hapën derën se s'ka vënë. Po vi ai, mos u s'ka kompetencë për hapën derën. Ne. Dera u hap në momentin që kanë bërritur administratori firmës. Kjo është mënyra primitive se si falsifikohet marka e njohur Adidas nga firma BLUNIL. Kjo administratori turk pranon se ai nuk ka asnjë lloj kontrate me firmën e njohur. Është e lishme prodhimi Adidas? Unë më bënë më. Keni kontratë me Adidas? Nuk e kemi kontratë. I ndodhur përpara faktit se imitimi i markave të tjera përbën vepër penale, administratori shprehet se do të asgjësojë të gjithë prodhimin e falsifikuar. Sadece provoj için bir şey yap ama yapmayacağız yani size yemin ediyorum yapmayacağız. Yapmayacağız yani hiç böyle bir şey. Provuat për çfarë? Ku do ta çoni këtë çizë provuat? Yalan söylüyor ama bunu biz denedik ama bu da yok. Bunu da görme. Bunu da görmeyin, yakacağız, yıkacağız. Hiç bunu da ne olur görmeyin. Bunları da yakacağım ben. Hiç şey yapmayacağım. Piyasaya bile su vermeyeceğim. Skema e administratorit të firmës BLUNIL ishte kjo. Ai kishte marrë një ambient me qira dhe aty dërgonte punëtorët e fabrikës që ka të regjistruar në Vorë për të imituar markën e njohur. Objekti i marrë me qira nga firma nuk ishte i deklaruar dhe i regjistruar në QKB, çka bënte që malli i falsifikuar të dilte në treg pa kaluar asnjë lloj kontrolli. Ndërsa në lidhje me kushtet e punës, fjalën e fundit e than inspektorët që kryen kontroll të imtësishëm. Inspektoriati urdhëroi punonjësit të linin më njëherë vendin e punës dhe vendosi shiritin e bllokimit në këtë objekt.